Ishte vitin 1950, kam shkuar me Mehmet Shehu në Moskë. Arsye në vërtet unë nuk e di, por si tem legale ishte plotësimi disa nevojave materiale të Ministrisë Punëve të Brendshme, veçanërisht për sigurimin dhe kufirin. Nga pala sovjetike në këtë takim morën pjesë dy zvonës ministra dhe disa drejtorë. Punë e përbashkët u bë pak, kurse Mehmet Shehu e kalonte pjesën më të madhe të kohës veçmas, nën pretekstin e analizave të gjithanshme shëndetësore. Ndërsa unë merresha me konkretizimin e materialeve që kërkonim, se që fshihej në fakt pas kësaj vizite unë nuk e di, por si që gjykoj tani, ajo duhet këtë pasur karakter të veçantë lidhjeje apo instruksioni për Mehmet Shehun si agent i tyre. Kështu e një strëfimin e ti Kadria Zbiu në gjyqin që i bën biroja politike. Dua të shtoj gjithashtu se me kinezët pas prerjes mardhënjeve me revizionistët e tjerë, nuk kemi pasur mardhënje tila mitis organeve të punve të prendshme, apo me këshilta. Shifrën në filim në edhan të gatshme me kinezët, kurse në pas arritëm i ta prodhonin vetë. Shokët që kanë punuar në këtë sektor mund të spjegojnë këtë gjë më mirë. Edhe kur kam shkuar unë në Kinë si iftuar në vitin 1965, vizita zyrtare ka pasur si qëllim shkëmbimin e eksperiencës, ose për sigurimin e ndimave materiale. Për këtë detyrë ka shkuar në përpara dhe më pas shokur e Gjepkolli, por as eksperiencë nuk u fitua dhe as materialet nuk u solla. Përfundimisht mendoj se këto marrëdhënie nuk u ndërtuan dhe nuk u trajtuan mbi bazat e drejtave të barabarta. Në këtë mënyrë janë dëmtuar interesat tona dhe janë rrezikuar sekretet e Ministrisë Punëve të Brendshme. Për këto marrëdhënie nuk ka pasur asnjë dokument zyrtar dhe as udhëzime të detajuara mbi shtrirjen e tyre. Unë mbaj përgjegjësi për sa kam ditur kur u krijuan ato. Dhe më vonë që i vazhdova si që i gjeta deri në vitin 1960. Gjithmonë kam pasur bindje se gjithçka rreth tyre ka ditur Komiteti Qendror i Partisë. Pas vitit 1961 jam përpjekur dhe kam punuar me vendosmëri për të çuar në vend porositë e Komitetit Qendror dhe të shokut Enver, që sigurimi shtetit orientohej në luftën kundër zbulimeve të Bashkimit Sovjetik e të vendeve revizioniste. Mbi këto baza, përveç masave tjera, u bë evidentimi si dhe u organizua ndjekje njerëzve të dyshim, si agent të mundshëm të këtyre vendeve. Se ç'është bërë dhe sa e si është njoftuar Komiteti Qendror i Partisë për këtë punë, dokumentet për këtë janë Ministrinë e Punëve të Brendshme. Tani ishte qartë se, si në çdo fushë tjetër, edhe në këtë drejtim, çdo gjë është sabotuar e manipuluar në shpinën time nga Mihalaj Zicishti, atër zvënës ministri parë për kundër zbulimin, dhe nga Feqor Shehu, që erdhin vonë në të njëjtin funksion, si dhe nga spiun ose bashkëpunëtor tjerë që kanë pasur ose kanë rekrutuar. Nga ky kënd vështrime shikoj unë tani, jo vetëm punën e dobët për zbulimin e agenturave tuaja në tërsi, por edhe për luftën e cekët në hetuesi, për thellimin e mtejshëm proceseve për spionazh e në veçanti për ato të puçistëve e sabotatorëve, pavarësisht se kam punuar natë ditë. Në hetimin e puçistëve, duke shkuar edhe vetë në hetuesi, ata qetësisht përgjigjeshin se kaq kemi, shkërkonim tepër, dhe me kaq na i kën koka. Tani ishte qartë për mua, edhe pse te Mesejko, procesin e tij e filloi mirë, duke dhënë një rrjet të tërë agentësh amerikan, grek dhe jugoslav. Filloi që të më fliste edhe mua për Panajot Plakun, si agent të sovjetikët. Kjo kishte ardhur disa herë si ndërlidhës. Nuk e di se ç'ndodhi vonë, por ai nuk foli më dhe nuk shpjegoj më tej. Se çfarë ndodhi kjo supozohet, por edhe ndoshta do ta shpjegojnë tani këta tradhtarë. Të tila raste ka, por nuk ja vlen që ndalemi më gjatë. Pas vitit 1961, do të përpiqem që të shpjegoj dhe disa nga masat që janë marrë për studentët që ishin bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit dhe që diheshin nga revizionistët si pas materialit që shok të biros politike kanë parë, si dhe për agenturën e zbulimit tonë jashtë, të cilën e dinin këshilltarët sovjetik. Me sa më kujtohet mua, krahas masave tjera që nga vitet 61-62 më vonë, është nxjerrë lista e gjithë studentëve që ishin tillë. Jam i bindur që këtë çështje e kam ngritur tek sekretari përkatësi i Komitetit Qendror, përveç se tek tradhtarët Mehmet Shehu dhe Bekir Ballu. Unë bashkë me listën kam shfaqur edhe mendime që këtyre njerëzve t'ju thuhej që të rrinin të qetë, se s'kan asnjë përgjegjësi për lidhjet që kanë mbajtur. Ky mendim u pranua dhe kështu u sqaruan ata. Sepse nuk janë këto lista, kartela apo shënime, si dhe nëse u kthye materiali apo jo nga aparati i Komitetit Qendror, unë nuk mund ta shpjegoj saktësisht.
theksoj se për këto lloj dokumentash të rëndësisë veçantë që dërgoheshin pa protokoll dhe dorazi, si rregull ktheheshin nga Komiteti Qendror për të ruajtur në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Është e mundur që gjenden materialet, listat, kartelat, regjistrat, raportet dhe informacionet që flasin për këtë punë të bërë. Në vitin 1975, problemi këtyre studentëve ka dalë prapë nga ankesat e bëra nga Malo Harshova, Maqo Zoto e nga ndonjë tjetër. E sa më kujtohet, unë atëherë dhash urdhër që të bëhej edhe njëherë verifikimi evidencës dhe porosita që të thirrëshin shokët që i dinin çështjet dhe t'i riprodhonin më saktë të dhënat. Mbi këtë material janë bërë edhe shnimet që kemi sot të shokut Ysni Kapo dhe të tradhtarit Mehmet Shehu. Kjo është rrjedhe e kujtesësime mbi këtë çështje dhe dokument. Mund të gjenden nëse nuk janë zhdukur qëllimisht, por për saktësi mund të pyeten edhe shokët që janë marrë në atë kohë me këtë problem. Për agenturën që kishim në vendet kapitaliste pas prishjes me revizionistët, ne morëm sërmasash, ju ndryshuam pseudonimet, mënyrën e lidhjes dhe për disa edhe bënd qëndrimet e tyre, po ashtu atyre ju bën sqarimet mbi këtë situatë re që u krijua dhe u porositën që po t'ju shkonte njëri me sinjalet e vjetra të ndërlidhjes, të refuzonin kontaktin dhe të na njoftonin. Më kujtohet se një burim na njoftoi se i vajti dikush, kurse një tjetër refuzoi punën e mteshme. Nga këto dy raste arritëm në konkluzionin që rusët jo vetëm që kishin marrë të dhënat plota mbi agenturën tonë me jashtë, por edhe vepronin për ta vënë atë në shërbim tyre. Kjo çështje u analizua dhe u vendos që gradualisht të priteshin lidhje dhe kjo agentur të zvendësohej dhe kështu veprua. Mirpo kur u zbuluan më vonë armiq Zoi Themeli dhe Skënder Konica, ne u detyruam të rishikonim për zhytje për shtreti këto masa. Tani me tradhtinë Mehmet Shehut e të Feqor Shehut, e gjitha agentura jonë që kemi jashtë shtetit është e kërcënuar. Se që mund të bëhet me të, unë i kam dhënë mendimet e mia shokut e Kuranisaj dhe shokve të zbulimit politik. Si konkluzion përfundimtar, unë mund të them se çdo veprimtari me rrezikshmëri të madhe nuk është zbuluar nga organet e sigurimitetit, por nga Partia e Punës së Shqipërisë. Organet e sigurimit shtetit nuk e kryen detyrën në këtë drejtim, pasi unë i drejtova dobët ato dhe jo si duhej, por edhe te këto veproj me forcë të rëdhëtia në drejtim. Armit kanë falsifikuar, zhdukur e manipuluar, çdo gjë si pas interesit tyre, por ajo që në dëmton më rëndë dhe se ata sabotuan dhe gjithë punën për aftësinë zbuluese e goditëse të këtyre organeve. Përgjegjësia që bie mbi mua është e madhe dhe këtë tani e kuptoj më të plotë dhe më të gjithanshme. Kam bindjen se Byroja Politike dhe Partia e Punës së Shqipërisë do e çmojnë dhe do e peshojnë mirë si zakonisht çdo gjë. Prandaj dhe unë jam i ndërgjeshëm për çdo mas që mund të merr ndaj meje. E vetmja kërkesë legjitime që kam është që gabimet e mia të merren ashtu siç janë, të pavetdijshme, të lidhura me shkallën e formimit tim. Dhe unë vetë si një nga viktimat e këtij komploti i rrjeti, që më kishte rrethuar keqazi për kaq vjet me radhë. Sipas publikimit të memorie pikal të cilit ju referova, Kadria Zbiu edhe në qastet më kritike thekson besnikrin e ti. I kam qënduar kur doher besnik populli, partiz dhe shokut e nve, në çdo drejtim politik dhe moral, edhe i pastër në figurën time si komunist. Faleminderit.